Dolem 2 minuta për jashtë me Mar Hired Pastor përpara se të këndoj vogelushi I vogël me çifteli. Atëherë ndodhem në qytetin e Cugut në Zvicër ku kam ardhur ekstra për të marrë intervistë dy shqiptarë të suksesshëm, të cilët kanë organizuar Swiss Alps Unternehmen Ball këtu 2020. Swiss Alps Unternehmen Ball 2020. Që do të thot, një shoqat prej disa antarës shqiptarë këtu në Zvicër organizon me datën 28 mars këtë event me biznesmenet më të sukseshëm të Zvicrës ku flitet që do jepet edhe një çmim I madh për biznesmenin më të mirë. Pra, në hotelin Kamea Grand Hotel Cyri mbahet ky organizim. Edhe pata dëshirë dal 2 minuta nga studio që të marr pak informacione më tepër dy antarët e kësaj shoqate që kanë organizuar këtë mbrëmje me datën 28 mars janë brenda në kafe dhe dua të intervistoj të njihemi pak më tepër me organizimin. Njëri ndër antarët është miku im, shoku im Burim Hasani, I cili ka qenë edhe pjesë e jona dhe emisionit ton, kurse tjetri antar është përsëri miku I joni, quhet Bardyl Coli. Ja pra u futëm brenda këtu edhe ja ku janë dyshja nëse kamera nëse si shikon këta dy tipa të pi kafe, ja ku jam edhe unë këtu përpara, këta dy tipat këtu janë ata dy antarë të shoqatës, cilës do të flasun. Përshëndetje. Burim me ty s'ka nevojë shumë për prezantim se na njohin gjithë. Përshëndetje. Bardyl I dashur, përshëndetje. Mirë se të gjetëm. Ula në tavolinën e dy kolegëve shokëve të mi, pra këta janë Burim Hasani dhe Bardyl Coli, dy antarë të shoqatës Swiss Alps Unternehmen Ball 2020 e cila organizohet me datën 28 mars. I dashur Bardyl, po t'ja fjalën ty për derisa nuk njoh shumë sa njoh Burimin, kështu që kemi dëshirë me ditë më tepër për Swiss Alps Unternehmen Ball. Çfarë është ky event me biznesmenet më të mëdhaj shqiptar dhe zviceran? Faleminderit Altin për ftesën. Me 28-in e organizojmë këtë Entrepreneur of the Year me priardhje shqiptare në Çuri, edhe qëllimi është mi prum si një formë network biznesmenët shqiptar me një vend. Edhe unë si hotelier në Zvicër kam pas disa mundësie me konë pjesë një eventit ku zgjedhshin për shembull në turizëm turistat më të fortë në Zvicër. Në këtë anë ne shqiptarët nuk kemi platformë ku I zgjedhim Entrepreneurs of the Year me priardhje shqiptare si të në Zvicër. Këto do me ndru këtë mundësie edhe me jadhon një talentit ose një entrepreneurit shumë të fort platformen disa anë tjera për mu prezentu në atë mëramje. Kjo është qëllimi asaj mëramje. A ka mundësi se kur thu mu prezentu, dhe më thonë, si mund prezentohet një biznesmen pra në Swiss Alps? Një biznesmen mundet mas porti me hinë e fashën të unë edhe me apliku me një video edhe me një CV-e, por edhe me firmen e vete. E nuk është me rëndësia, është për shemull ka bo parë shumë me ata, asë ka shumë punëtor, nuk është ajo rëndësia. Na e kem një zhjuri shumë të fort, edhe ajo zhjurie do të zgjedhë me qëllimin që ka pasaj me atë kompani edhe të një zgjedhët në atë mëramje. Në atë mëramje e kalëzojmë kush është ai entrepreneur. Bravo, bukur shumë, më vjen mirë për këtë organizim. Burim Hasani, miku im, CDP Swiss. Burim, kush është qëllimi I këti organizimi në 28 mars? Po, si që tha Bardyli, qëllimi parë joni është me bashku kretë pronarët me prejardhën shqiptare në Zvicër. E në unë jom një pronari një firmës për shemëll edhe për ere kom pas dëshire me njoftu edhe pronar tjerë që jonë shqiptar. Normal, por me profitu njoni tjetëri për shemëll, por me njoftu ma mirë. Nuk ka këtu asë një farloj mundësia, s'ka pas asë një herë në Zvicër, edhe ta është parën herë, më 28-in u amoncojmë këtë platformën kredve këtu në Zvicër, edhe si që thaë, e kimi një çmim që a japim për pronarin ma interesante për shemëll në Zvicër, që ka shpal një firmë,
jo me qëllim veç fitim sa ma shumë me bo, po që ka një histori me të regu. Si o kon rruga deri atjer ku kam rri, për shemull, me qarë probleme ka pas, po edhe kretat asenet me në të regu, edhe atë mëromje e kimi një gjyri shumë të fanëshëm, që e selekton ata pronarët, ata që e kanë ngërku kërkesën për çmimin, edhe çmimi parë normal i pët fitohet 5.000 franga për shembull, po plus do ketë shumë intervista këtu në Zvicër edhe me televizionat tjerë, është një platformë që është në përstej për mirë për pronarët. Kriterijat mundet kretë me shiku në website www.swissalps.ch. Kretë kriterijat po shkrujnë ati, po kërkesa është të bëhet me video. Pronari të incizojë një video të firmës të vetë, të veftës të vetë, na të regojë storin e vetë me video, se qarë bonë, qarë qëllimi ka me firmën e vetë, edhe tani duhet me nalishuat video nga. Falenderit shumë për kohën tuaj, për organizimin tuaj. Unë e këm dëshirë në qofë se kamra në mërë të treve bashkë, t'ju them se cilit biznesmen në Zvicër që ka dëshirë me të regu storin e ti se si ka arritë suksesin e ti, mund të futeni në website-in www.swissalps.ch. Po, swissalps.ch, dhe i shikoni të gjitha kriteret për të aplikuar dhe për të marrë pjesë në këtë organizim. Dhe si përfundim, vendi i parë siç dëgjova unë, pas ka shpërblim 5.000 franga edhe merr titullin në një farë forme ambasador i suksesit në Zvicër, pra. Apo jo? Kështu që faleminderit shumë shihemi me datën 28 mars tek Kameh Grand Palace Hotel. Hotel. Kamea Grand Hotel Zyri, po. Shihemi me datën 28 mars Kamea Grand Hotel Zyri. Dakor, bardhëni i dashur, shihemi, respekt, gjithë të mirat, gjithë të mirat. Kthehemi në studio tani, dëgjojmë këngë të mira të Voglushit në vogël me çifteli.